Suria Eshura, Mekase, 53 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Ha, Mim, Ain, Sin, Kaf. Kështu Allahu, i plot fuqishmi, i urti, të frymëzon ty, o Muhammed, ashtu si që ka frymëzuar edhe ata para teje. A ti i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe gjithçka që gjendet në tokë. A i është i larti, i madhërishmi. Qiejt, gati sa nuk çahen nga sipër për madhështisë së Allahut. Ndërkohë që engjëjt lavdërojnë e falenderojnë Zotin e tyre dhe kërkojnë falje për ata që janë në tokë. Me të vërtetë që Allahu është falësi dhe mëshirë ploti. Allahu është mbi këqyrës, mbi ata që zgjedhin mbrojtës përveç ti, ndërsa ti, o Muhammed, nuk je kujdestar i tyre. Dhe kështu pra, ne të kemi shpallur ty një Kur'an në gjuhën arabe, për të paralajmëruar popullin e Mekës dhe ata rreth saj, për t'i paralajmëruar ata për ditën e cila do të vijë me siguri, kur të gjithë njerëzit do të tubohen, disa në xhenet e disa në xhehenem. Sikur të donte Allahu, do t'i kishte bërë të gjithë të një besimi, por ai pranon në mëshirën e vet këtë dojë, kurse mohuesit nuk kanë as mbrojtës, as ndihmës. Vall, a mos zgjedhin ata mbrojtës tjetër përveç ati? Sigurisht, vetëm Allahu është mbrojtësi. Ai i ngjall të vdekurit dhe është i fuqishëm për çdo gjë. Për çfarëdo gjëje që ju të diskutoni, fjala e fundit i përket Allahut. Ky është Allahu, Zoti im. Unë tek ai mbështetem dhe tek ai kthehem i penduar. Krijues i qiejve dhe i tokës, ai ju ka dhënë bashkëshorte nga vetja juaj për t'ju shumuar, si edhe bagëti në çifte. Asgjë nuk i shëmbëllen atij. Ai i dëgjon të gjitha dhe i sheh të gjitha. Tek ai janë çelësat e qiejve dhe të tokës. Ai ja zgjeron mjetet e jetesës kujt dojë, por edhe ja pakson kujt dojë. Vërtet, ai është i gjithdijshëm për çdo gjë. Ai ka urdhëruar për ju atë fe, të cilën ta zbuloj ty, o Muhammed, dhe që padi urdhëruar për Nuhun, Ibrahimin, Musain dhe Isain, duke thënë: qëndroni në fenë drejt dhe mos u përçani në të. Por për idhujtarët është e rënd ajo në të cilën po i fton ti. Allahu zgjedh për këtë fe këtë dojë dhe udhëzon drejt saj këdo që kthehet tek ai me pendim. Sidoqoftë, ata u përçan midis tyre prej smirës vetëm pasi u erdhi dijenia. Dhe sikur të mos kishte paraprirë fjala e Zotit tënd për shtyerjen e dënimit deri në një afat të caktuar, ata do të gjykoheshin më një herë. Edhe ata që trashëguan librin më pas dyshojnë thellë në të. Andaj, ti thirru dhe bëhu këmbë ngulës ashtu siç je urdhëruar. Mos i ndiq epshet e tyre dhe thuaj: unë besoj çdo libër që e ka shpallur Allahu dhe jam urdhëruar që të gjykoj drejt midis jush. Allahu është Zoti ynë dhe Zoti juaj. Veprat tona janë për ne, e veprat tuaja janë për ju. Midis nesh dhe jush nuk ka kurfar mos marveshjeje. Allahu do të na tuboj të gjithëve dhe tek ai do të kthehemi të gjithë. Sa për ata që polemizojnë rreth Allahut, pasi i janë përgjigjur atij,
Arsyetimet e tyre do të jenë të pavlefshme te Zoti i tyre. Mbi ata do të bjerë zemrimi i tij e do të dënohen ashpër. Allahu është ai që e ka shpallur librin me vërtetësi dhe drejtësi. E si do ta dije ti që ndoshta dita e kiametit është afër? Kiametin kërkojnë ta shpejtojnë ata që nuk besojnë në të, kurse ata që besojnë kanë frikë nga ai dhe dinë se është plotësisht i vërtetë. Padyshim, ata që kundërshtojnë për ditën e kiametit janë në një gabim shumë të madh. Allahu është i mirë me robrit e vet dhe i jep begati kujt doj. Ai është i plot fuqishëm dhe i pushtetshëm. Ati që dëshiron shpërblim në jetën tjetër, ne do t'i jashtojmë atë. Ndërsa ati që dëshiron shpërblim në këtë jetë, ne do t'i japim pjesë prej saj, por ai nuk do t'ket pjesë në jetën tjetër. A kanë ata idhuj të cilët u kanë caktuar një fe që nuk e ka lejuar Allahu? Sikur të mos kishte qenë fjala e vendimit të mëparshëm, ata do të ishin gjykuar me një herë. Për keqbërësit, është përgatitur një dënim i dhëmshëm. Atë ditë, ti do t'i shohësh keqbërësit se si të merrohen për atë që kanë fituar, ndërkohë që ndëshkimi ynë do t'i godas me siguri. Ndërsa ata që kanë besuar dhe bërë vepra të mira, do të jenë kopshtet e mrekullueshme të xheneteve. Ata do të kenë te Zoti i tyre çfarë të duan. Kjo është dhurata e madhe. Kështu i gëzon Allahu robrit e vet, që kanë besuar dhe që kanë bërë vepra të mira. Thuaju, për këtë nuk kërkoj kur farë shpërblimi tjetër prej jush, përveç respektit për mua, për hir të farefisnis që kemi. Ati që bën vepër të mirë, ne do t'ja shtojmë shpërblimin. Allahu me të vërtet është falës dhe mirë njohës. A thon ata, ai, Muhamedi a.s. trillon gënjeshtra për Allahun. Po të donde Allahu do t'a vulloste zemrën tënde. Allahu e shkatron të pavërtetën dhe e forcon të vërtetën me fjalët e veta. Ai e di mirë çka në zemrat e tyre. Ai e pranon pendimin e robërve të vet. I fal gjunahet dhe i di të gjitha çfarë punoni ju. Ai u përgjigjet lutjeve të atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, e u jep edhe më tepër prej dhuntisë vet. Kurse për mohuesit do të ketë dënim të ashpër. Sikur Allahu t'i shtonte mjetet e jetesës për robërit e vet, ata do ta mbushnin tokën me mbrapshti. Por ai u jep me mas, sa dëshiron, sepse ai i njeh dhe i sheh mirë robërit e vet. Është ai që e zbret shiun kur ata kanë humbur çdo shpresë dhe përhap mëshirën e vet. Ai është mbrojtësi i vërtet dhe i denjë për falënderim. Një prej shenjave të tij është krijimi i qiejve dhe i tokës dhe i qenieve të gjalla që ka shpërndar në për to. Ai është i fuqishëm ti t'u boj ata kur të doj. Çfarë do fatkeqësie që ju godet është si pasoj e asaj që keni bërë vetë, por ai fal shumë. Në këtë tokë, ju nuk mund t'i shpëtoni ati, sepse veç Allahut nuk ka tjetër mbrojtës apo ndihmës për ju. Një prej shenjave të ti, janë anijet e mëdha që lundrojnë në detë si malet. Nëse ai do, e qetëson erën, dhe ato mbesin të palë vizshme në sipërfaqen e ti, detit. Këtu ka shenja për çdo kënd që është i durueshëm dhe mirënjohës. Ose, ai mund t'i fundos anijet për shkak të gjunaheve që kanë bërë ata. Sidoqoftë, ai fal shumë. Le ta din ata që vënë në dyshim shenjat tona,
se nuk kanë ku t'i shmangen dënimit ton. Çdo gjë që ju është dhënë juve, është vetëm kënaqësi në jetën e kësaj bote, por shpërblimi i Allahut është më i mirë dhe më i përhershëm për ata që besojnë dhe mbështeten te Zoti i tyre, për ata që ruhen prej gjunaheve të mëdha e mbrapshtive dhe që kur i zemron dikush, falin, për ata që i përgjigjen thirrjes së Zotit të tyre, e falin namazin rregullisht dhe këshillohen për punët e veta me njëri tjetrin, për ata që ndajnë lëmosh prej asaj që u kemi dhënë ne, dhe për ata që kur i godet ndonjë padrejtësi e madhe, i bëjnë qëndres dhe marrin hak. Shpërblimi për të keqen është i njëjtë me atë të keqe, por atë që fal dhe pajton e pret shpërblimi i Allahut. Ai, në të vërtet, nuk i do të padrejtët. Për atë që përgjigjet kur i është bërë një padrejtësi, nuk ka kurfar qortimi ndaj tij. Qortim ka vetëm kundër atyre që u bëjnë keq njerëzve dhe që pa të drejtë mbjellin ngatërresa në tokë. Për ata ka dënim të dhëmshëm. Kushdo që duron dhe fal, ta di se në të vërtet, këto janë nga veprimet më të virtytshme. Për atë që Allahu e shpije në humbje, nuk ka mbrojtës tjetër përveç ti. Ti do të shohësh se si keqbërësit kur ta shohin dënimin, do të thonë: a ka ndonjë rrugë për të kthyer? Ti do t'i shohësh se si do të përballen me zjarrin, të përulur nga poshtërimi dhe duke parë tinzisht me bishtë të syrit. Ata që kanë besuar, do të thonë: me të vërtet që humbësit janë ata që kanë humbur vetë veten dhe familjen e tyre në ditën e kiametit. Me të vërtet, keqbërësit do të vuajnë një dënim të përhershëm. Ata nuk do të kenë as një mbrojtës që do t'i ndihmoj në vend të Allahut. Për atë që Allahu e shpije në humbje, s'ka kurfar rrugë shpëtimi. Përgjigjuni thirrjes së Zotit tuaj para se të vijë dita, të cilën Allahu nuk e kthen më. Atë ditë ju nuk do të keni kurfar strehimi dhe nuk do të mund të mohoni. Nëse ata kthejnë kurrizin, dije se ne nuk të kemi dërguar ty, o Muhammed, si roj për ata. Detyra jote është vetëm që të kumtosh. Kur ne i japim njeriu të shijojë mëshirën tonë, ai i gëzohet asaj. Por nëse atë e godet ndonjë e keqe për shkak të asaj që kanë bërë duart e tij, atëherë ai bëhet mosmirnjohës i vërtet. I Allahut është pushteti mbi qiejt dhe tokën. Ai krijon çfarë të doj. Ai i dhuron vajzat kujt të doj e djem kujt të doj. Disave u dhuron të dyja gjinit, djem e vajza, e këtë doj e lë pa fëmijë. Vërtet, ai është i gjithdijshëm dhe i fuqishëm. Asnjë njeriu nuk i është dhënë t'i flas Allahu, përveç se me anë të frymëzimit ose pasperdes, ose me anën e një kumtuesi engjëlli të dërguar me lejen e tij për të shpallur vullnetin e tij. Ai me të vërtet është i lartë dhe i urtë. Dhe kështu ne të kemi dërguar ty shpallje me urdhërin dhe vullnetin ton. Ti më parë nuk e ke ditur se çfarë është libri e as ç'është besimi, por atë, Kur'anin, ne e bëm dritë, me anë të së cilës udhëzojmë këtë duam nga robëri tan. Ti, me të vërtet, udhëzon në rrugën e drejtë, në rrugën e Allahut, të cilit i përket gjithçka që ndodhet në qiej dhe gjithçka që ndodhet në tokë. Dhe vërtet, tek Allahu kthehen të gjitha çështjet.